sot punojnë në mediat audiovizive të shkruara dhe online rreth 4000 gazetar. Më shumë se gjysma e tyre nuk kanë një marrëdhënie pune të rregulluar sipas ligjit. Gati 31% e tyre janë pa kontrata pune. Shpesh kontributet e tyre shëndetësore dhe shoqërore nuk paguhen. Gazetar, kodi punës mbron të drejtat tuaja në marrëdhëniet e punës. Kërko nga punëdhënësi lidhjen e kontratës së punës para se të filloni marrëdhënien e punës. Mos e firmosni kontratën pa e lexuar dhe pa e kuptuar mirë. Kontrata e punës duhet të përmbajë përshkrimin e përgjithshëm të punës, orarit, pushimeve, pagës, të përcaktohet nëse kontrata është me afat apo pa afat. Kontrata ndryshohet vetëm me marrëveshjen e palëve. Kujdes, mos harroni. Punëdhënësi duhet ju paguajë sigurimet shoqërore dhe shëndetësore. Mos pranoni të punoni pa kontribute, pasi puna juaj do të konsiderohet në të zezë. Pushimi juaj javor është jo më pak se 36 orë dhe pushimet vjetore jo më pak se 4 javë. Për gazetarët shtatzënë, ndalohet puna 35 ditë para lindjes dhe 42 ditë pas lindjes. Kërkoje kontratën tënde të punës. Deklaroje pagën tënde. Kërko ndihmë ligjore falas pranë Komitetit Shqiptar të Helsinkit. Nëse ke nevojë për këshillim ligjor për të kuptuar më mirë kontratën, të drejtat dhe detyrimet që bëren nga kodi i punës, ose do të adresosh një gjykat për zgjidhje çështjen tënde, Komiteti Shqiptar i Helsinkit ofron këshillim ligjor falas për çështje kontraktuale dhe përfaqësim ligjor falas në gjykat, duke ruajtur konfidencialitetin dhe anonimitetin. Një jurist i specializuar për të drejtën e punës do ta shqyrtojë ankesën tënde. Telefonu tani në numrin e dedikuar të telefonit, ose dërgoj ankesën tënde në adresën e emailit. Pavarësia e medias arrihet duke respektuar të drejtat e punës të gazetarëve.